Presidenti e Kosovës, Vjosa Osmani, deklaroi se ka çështje që krijojnë dy kuptimsi në draft statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, por shtoi se shpreson se të njëjtat do të eliminohen përpara se drafti të dërgohet për interpretim në gjykatën kushtetuese. Ai u shpreh gjithashtu se ka përgatitur komente me shkrim dhe se i ka dërguar ato të të gjithë aktorët e involvuar në përgatitjen e këtij drafti. Ka çështje të cilat patjetër duhet sqarohen, sepse krijojnë dy kuptimsi dhe rrjedhimisht do të mund të shkaktonin probleme në praktik, deklaroi Vjosa Osmani, duke shtuar se meqense është kërkesë vet emisarëve ndërkombëtar që të mos i bëjnë publike komentet, pa i bërë ata vet publik draftin që kanë prezantuar, ajo do ta respektojë këtë kërkesë. Presidenti e Kosovës theksoi se edhe shumë prej parimeve të vitit 2015 nuk janë të pranishme në draft statutin euroamerikan.